Mirë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente profesore Sadri Ramabaja për diskutuar për atë çfarë thot Aleksandër Vulin, Milorad Dodik, por që punon dhe Aleksandër Vučić, që është bota serbe, por edhe për disa nga zhvillimet më të rëndësishme në Kosovë, siç është edhe vizita e ministrit të mbrojtjes së Gjermanisë. Zoti Ramabaja, faleminderit shumë që je sot me ne. Bota serbe, ju keni bërë në fakt edhe një shkrim të gjatë që flisni për këtë, çfarë është bota serbe, çfarë është kjo doktrinë, si realizohet, kë prek ajo, duket se tashmë është kthyer në një mision që nuk fshihet më, edhe nga Aleksandër Vulin, nga Milorad Dodik, shpesher nga Aleksandër Vučić me veprimet e tij dhe me sa duket po mbështetet fuqimisht edhe nga Moska. Po, platforma që gradualisht po ngritet në doktrinë politike për botën serbe tashmë është e qartë, ka filluar që është e vërteta dhe të realizohet. Në dhjetorin e vitit të kaluar, tre kryetarët e tri parlamenteve, parlamentit serb, parlamentit të Republikës Serbe në Bosnë dhe parlamentit të Malit të Zi, të Vëmre, edhe kryetari parlamentit të Malit të Zi, pavarësisht se është pjesë e NATO-s, kanë nënshkruar një deklarat të përbashkët në Beograd me 7 pika dhe angazhohen decidivisht për ecjen tutje në realizimin e kësaj platforme. Bota serbe nuk është asgjë tjetër, përveç se zëvendëson tezën e periudhës së luftës së dytë botërore për respektisht idejnë e Serbisë së Madhe të parashtruar që në dokumentet e para të doktrinës serbe që të vitin 1824 ish kryeministri të parë të Serbisë Ilija Garašani. Shtë vërteta si tekst ishte shkruar nga një oficer polak që i shërbente idesë së botës slave, zgjerimit të botës slave, por ishte përvecuar dhe përpunuar. Më pas, për shikuesit, dua të vë në re se një projekt ka shumë të ngjashëm, kishte shkruar edhe shkrimtari me famë botërore, që është edhe nobelist, Ivo Andrić. Por ai kishte plotësuar me idenë se si do të duhej të asimiloheshin shqiptarët dhe si do duheshin shpërngulur nga një pjesë e trualit të tyre etnik. Ky projekt është realizuar pothuajse në përpikmëni, ashtu si që kishte parashikuar Andriçi në Sandžakun e Satun. Sepse në vitin 1912, kur ishte pushtuar Kosova, e atëherë Kosova kishte kryeqendër Shkupin, ndërkaq Novi Pazari edhe përgjithsisht Sandžaku ishte pjesë e vilajetit të Kosovës, ishte ndarë në dysh, por ishte ushtruar një presion i jashtëzakonshëm që një pjesë e mirë e popullsisë atje do të detyroheshin më pas të zgjidhin për mbijetesë ndrimin e etnisë tyre dhe deklarimin e tyre si bosnjak. Sot